Meleoni të lexoj pak statusin që ka bërë edhe ndërkohë presidenti Aleksandar Vučić pasi e dëshmoi dhe konfirmoi faktin që do të jetë prezent në këtë summit, thotë që kanë biseduar me Brnabić, pra me kryeministren e Serbisë, thotë nuk e kanë problem, ka qenë një thjesht një çështje emocionesh, për shkak të trazirave dhe krizës që kanë pasur në vend, ndaj edhe kam hezituar për të marrë pjesë, për ta përmbledhur atë çfarë ka dashur të thotë. E mendoni se ka luajtur si moment të pjesën e mos pjesëmarrjes e tij për të krijuar edhe reagim në rrjet, apo ka qenë vërtet problematika e krizës, sikur se ka thënë ai në këtë deklaratë? Mendoj se pohimet e ndryshme ose në diferencë midis presidentit Serbisë dhe kryeministres së Serbisë janë pjesë e lojës së brendshme. Janë një, pra them, një sjellje për të operuar me divergjencat e brendshme që kanë hapësirën publike të Serbisë. Afinicioni ose afëria e serbe me rusët është historike, është tradicionale. Dhe presioni për një shkëputje qoftë edhe kashillëk, siç mund të ndodhë në marrëdhënie me Evropën, është me efekte të fuqishme të brendshme, qoftë elektorale, aq më tepër që aty kemi një situatë elektorale të ndezur. Kështu që kjo ka të bëjë më së shumti me marrëdhënien në skenën e brendshme politike të Serbisë. Nuk ka të bëjë me dilemën e mos mbritjes apo mos përfaqësimit të Serbisë në samitin. Ndalemi pak këtu. Ju thoni që nëse nuk do të vinte në Tiranë do të kishte një krisje me Bashkimin Evropian. Po ndërkohë, mendojnë që ardhja tashmë do të krisë marrëdhënien e saj me Serbinë apo është shumë e konsoliduar ndër vite? Me Rusin, ndjes. Rusia ka ngritur një infrastrukturë të ndikimit, jo vetëm diplomatik dhe politik në Serbi. Si që dini, ekspert të një shërbimeve, apo qoftë edhe përfaqësues të ndryshëm të Rusisë zyrtare, edhe në nivelin militarist, pra në nivelin ushtarak, janë prezent në Serbi. Madje është qendra që koordinon influencat si pas interesit të Rusë në një vijë të tej zgjatur midis Serbisë edhe Bosnjë-Hercegovinës si pas strategjistëve rusë. Në këtë këndvështrim, prandaj e konsideroj shumë të vështirë marrëdhënien e politikanit Vučić në brenda Serbisë. Kahet janë aq të saktësuara, aq të kristalizuara brenda skenës politike, sa nuk zhbën dot. Por, jo, po, gjithashtu vetëm një përgjigje, se ishte pak e drejt për drejt, mendoni që do ketë një krisje me Rusinë, apo jo? Jo, ende nuk e shoh një gjë të tillë. Nuk e shikoni. Sepse Rusia, sapo krerët e Serbisë bëjnë një lëvizje afruse me perëndimin apo në mënyrë të veçantë me Bashkimin Evropian, krijojnë një, le të themi, premis apo një akt tjetër i cili duket sikur e balancon interesin. Pra, ato që mund të konsiderojmë në mënyrë figurative, litarët e tërheqjes së tyre nga graviteti rus i qeverisësve serb janë të sofistikuar, janë të investuar në mënyrën më edhe zoti Rama Dukej, po, që e kishte të konfirmuar pjesëmarrjen e tij se në një nga deklaratat që ka bërë thotë që nuk ka rrugë tjetër veç se të vinë në summit. Që ishte një deklaratë. Edhe ai kështu e komentoi si një më shumë si një sjellje dhe menaxhim politikës së brendshme.